Dalo pak tu, sepse do të regoj gënjeshtrën më të madhe që në ka thënë gjatë kohës që jemi rritur. Kjo gënjeshtrë ndoshta në është thënë nga mediat, ndoshta në është thënë nga besimet e ndryshme, ndoshta në është thënë nga njerëzit e tjerë, ndoshta në thënë edhe nga familia. Dhe kjo gënjeshtrë shumë e madhe është që ne jemi të pafuqishëm, që jemi qenje të rëndonta. Është absolutisht një gënjeshtrë. Ne jemi qenje me fuqi shumë të veçanta, shumë të mëdha. Ne kemi shumë fuqi brenda vetes si qenie njerëzore që jemi, si krijim i universit, si krijim i kësaj jete. Dhe mos lejoni askënd tjetër të t'ju thotë të kundërtën, sepse unë jam pikërisht në këtë faqe që t'ju ftoj të zbuloni pikërisht këtë dimension të vetes që ekziston tani më dhe ka pas ekzistuar gjithmonë brenda vetes tuaj. Arsye sepse ju e gjeni të vështirë për të tejkaluar ndjenjat e juaja negative, mendimet e juaja negative, apo për të arritur diçka në jetën tuaj, ka të bëjë vetëm me faktin që ju e shikoni veten të vogël në raport me gjërat që ju ndodhin, në raport me ndjenjat tuaja, në raport me mendimet tuaja. Prandaj friksoheni, sepse e shikoni veten të vogël. Por nëse ju e njihni realisht potencialin tuaj, nëse njihni realisht rrënjët tuaja, nëse arrini të njihni fuqinë që ju keni brenda vetes, atëherë çdo gjë bëhet shumë e lehtë për të tejkaluar.